Interesimi për vizitën e tij është i madh. Kjo sikur e befasoi pak kancelarin austriak Sebastian Kurz, qysh në momentet e para kur u përshëndet me presidentin Hashim Thaçi, që ishte një koçiri i tij i parë. Mysafiri bisedoi me të parën e Kosovës për tema kyçe, si puna e dialogut me Serbinë, çështje kjo për të cilën Viena ka qendrën fleksibël. Kurz bëri komente të forta për korrigjimin e kufirit. Qeveria Austrisë ka qëndrim të qartë. Ne përkrajmë se cilin pajtim mes Prishtinës dhe Beogradit që mund të arrihet. Jemi të bindur se nëse vjen të një ujdi me spalve, atëherë askush nuk mund t'i dalë përpara kësaj ideje. Mendoj se edhe në kuadër të Bashkimit Evropian duhet të përkrahet një marrëveshje, edhe nëse ajo përfshin shkëmbimin territorial apo lëvizjen e kufirit. Presidenti i Kosovës nuk i përmendi këto tema konkretisht, por e bëri të qartë se pala që ai përfaqëson është e gatshme për pajtim final me Serbinë. Për arritjen e një marrëveshje gjithëpërfshirëse, që në kupton normalizimin e plotë të marrëdhënieve dhe pajtimin, që në kupton njohjen reciproke dhe ndërtimin e Kosovës në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Mysafiri nga Viena foli për çështjen e vizave dhe u shfaqi matur rreth heqjes së tyre në fund vit. Duhet që vendimi final të merret në këshill. Këtu kemi disa shtete antare që janë shumë skeptike. Dua të jem shumë i kujdesshëm për pritjet që janë, sidomos kur flitet për periudha kohore. Bashkimi Evropian pret që të bëhen hapa të mëtutjeshëm në sundimin e ligjit dhe sikur falë më parë, prioritet duhet të jetë dialogu Beograd-Prishtinë. Këtu Bashkimi Evropian ka pritje të mëdha. Por a u bë kusht për liberalizimin, arritja një marveshje me Serbinë, si pas Kurz. Një perspektive evropiane me mundësi, liri, stabilitet e mirëqenje të qëndrueshme, varet fort nëse bëhet marveshja paqes Kosovë-Serbi. Kjo është baza për afrim me BE-n. Në këtë temë, tha që deklaroj se nuk ka më kushte për Kosovën, por se topi është të Bashkimi Evropian. Shtetarët e Kosovës e meritojnë levizin e rrje, kemi punuar shumë, sa ma shpejt që të ndodhë, ashtë me mirë është. Ndonëse nuk u pyet direkt, Kryeministri i Shtetit që kryeson presidencën e BE-s, dha qëndrim edhe për themelimin e ushtrisë së Kosovës. Ne jemi shumë skeptik për ushtrinë e Kosovës. Presim të ketë një dialog të rregullt me të gjithë partnerët ndërkombëtar. Këtu ka nevojë për më shumë kujdes dhe presim që në rajon të merren masa që ofrojnë më shumë stabilitet dhe jo që shojnë në destabilizim. Pas konferencës së gjatë, Kurz doli nga parlamenti për të shkuar te kryeministri Ramush Haradinaj. Edhe ky e priti ceremonialisht. Në fund të takimit, dy shefat e qeverive ju drejtuan së bashku mediave, por nuk pranuan pyetje. Se çfarë i tha mysafirit, Haradinaj tregoi më vonë gjatë ditës. Po nuk e shoh këta, po thamë më mërzit, për shkak se ai ka vdekë. Pa imagjinoni ju Kosovën, kur duhet me dalë dikush me i thonë Kosovë, s'po bën panjohje me Serbinë, po jep një ju një pjesë Vereut, si ju një Serbia. Ai tha se nuk bën të shihet me pesimizëm deklarimi i Kurzit rreth vizave. Shiçoni, po punojmë që me hinagjen, tash problemin e kemi që shme hinë agjen. Austriaku erdhe në Kosovë të hënën ëmbrëmje përmes pikës kufitare në Merdare. Gjatë ditës së djeshme ai qëndroi në Beograd, ku tha si një marrëveshje Kosovë-Serbi i rrit gjasat për paqe afatgjate në Ballkan.